and we could see flames, and you know, it's distorted at night. Mund të shihen flakët, ndërsa gjatë natës zjarret duken si skter. Shikon vetëm zjarr dhe tym. Përpiqja është të dallosh sa larg ndodhesh dhe ndjenja e perceptimit të distancës ndryshon. Your sense of depth perception changes. John Grether thotë se ka humbur rreth 10 hektar me pemë avokadoje. Here's an avocado that Kjo kokër avokado është djegur nga jashtë. E ndava në mes dhe mund të shihe se sa është dëmtuar brenda. Këto fruta do të bien nga pemë dhe përfundimisht nuk mund të shiten. Zyrtarë thonë se zjarri Maria filloi të ente në një kodër në veri perëndim të qytetit Los Angeles dhe thuhet se shkëndijat e krijuara nga rrjeti elektrik mund të kenë qenë shkaktari. Edhe zjarret e tjera janë shkaktuar nga shkëndijat të dala nga rrjeti elektrik si pasojë përplasjes së telave nga erat e forta. Kompania shpërndarjes së energjisë në Kaliforni Jugore tha se kishte aktivizuar linjën e tensionit të lartë prej 16.000 voltësh rreth 15 minuta para se të shkaktojë zjarri. Kompania tha se do të bashkëpunonte me organet hetuese.